Diskutimet në kuadër të këtij takimi do të mësojmë nga gazetari Arta Mustafa. Përshëndetje Arta, cilat janë temat që ka diskutuar kjo organi PDK-s, a janë bërë të ditura veprimet e kësaj partije kundër qeverisë? Atëherë, po, ne kemi qëndruar këtu ku po mbahet dhe të mbledhja e këshillit drejtues të Partisë Demokratike të Kosovës, që nga ora 3 kur edhe ka filluar. Sigurisht e pranishëm e kam përmendur, pra kanë qenë këtu antarë të partisë, antarë të kryesisë së PDK-s, deputet, dhe sigurisht edhe antarë të ish antarë që tashmë nuk merren vetëm me politikë, por që kanë pasur një rol të rëndësishëm në sferën politike të Kosovës. Pra, e përmendë edhe ti, Eli, ende nuk ka përfunduar mbledhja këtu e Partisë Demokratike të Kosovës, por me gjithsat ajo çfarë dim është që në këtë mbledhje është diskutuar, pra temë kyçe ka qenë situata në veri të Kosovës dhe sigurisht edhe masat e BE-s që janë paralajmëruar dhe sanksionet mund të shuajmë ndaj shtetit të Kosovës. Krahas kësaj, para se të fillojë mbledhja, ka pasur edhe një deklarim për media nga nënkryetarja e kësaj partie Vlora Qitaku, e cila ka thënë që duhet të merret një vendim donse jo me shumicë, pra donse mund të mos jetë në mbështetjen e të gjithë popullit, por që është për të mirën e popullit. Pra ajo ka thënë që Kosova gjendet një situatë që nuk ka qenë në dekadat e fundit, një situatë shumë të izoluar nga integrimi euroatlantik. Pra ajo ka paralajmëruar se do të ketë një vendim, pra një vendim të përbashkët nga Partia Demokratike e Kosovës, lidhur me atë se çfarë do të ndërmerret nga kjo parti, lidhur me reagimet që ka pasur kove të fundit, pra qoftë nga shtetet e BE-s apo qoftë edhe nga aleatët tjerë të Kosovës. Sigurisht ajo tutje ka përmendur edhe shkarkimin e kësaj qeverie, për çka ka thënë se tashmë janë në dieni që nuk ka numrat e mjaftueshëm për të rrëzuar qeverinë Kurti, por që ka thënë se ka mënyra tjera për ta bërë një gjë të tillë, që nuk ka përjashtuar mundësinë nëse do të mund të dakordohen për të bërë një gjë të tillë pasi që pranda dhe paraprakisht sipas Qitakut, Kosova është një situatë është aq e izoluar nga bota, mund të themi nga integrimi euroatlantik, nga shtetet e tjera dhe nga vijushmëria tutje në procesin e integrimit të saj në vendet e BE-s. Pra ajo ka thënë se për shkak të kësaj duhet të ndërmerret një vendim që është në të mirë të popullit. Prandaj këtu janë mbledhur që nga ora 3 kur edhe vetë kanë filluar të vinë, e përmenda, pra kanë qenë edhe liderë, edhe deputetë, edhe antarë të kryesisë, të cilët pra do të jenë së bashku për të marrë një vendim apo një deklaratë, më do të jem një konkluzion, lidhur me masat që do të ketë Partia Demokratike e Kosovës ndaj këtyre zhvillimeve të fundit, qoftë ndaj qeverisë Kurti dhe qoftë ndaj masave të BE-s që ka pasur në kohë të fundit. Eri këtu kemi informacione deri më tani, pra këtu janë informacionet që kemi deri më tani nga ku përqendrohemi këtu që nga orët e hershme. Kur edhe ka filluar takimi, ne sigurisht do të qëndrojmë tutje për t'ju informuar se çfarë masë do të ndërmarë kjo parti opozitare dhe se si do të vazhdoj tutje takimi. Eli linja për ju në studio. Faleminderit Arta shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. E ndërkohë, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumer Abdixhiku, ka pralajmëruar se nga e mërkura do të nisin